Familja e shoqës teme sefte, kur i ka prezentu dikush, a di me kanë atu martu çika jon, ja kanë shlu shkollën e budallëve dyshin kur dal pi kanalit. Kali? Këtë familja kanë kajt. Edhe pi qasaj dite, ala këtë nga për kanal atë të shku jetë. A unë e kum pas me problem se e dini rolin se kum pas shumë mirë, e kum pas si. Po, këta përpara kom pas motër, shtej pse Po. O, më falni se unë s'kam drejt me këshillë në WC djeme, mos më shtini me zor me këshillë në WC. Çka çka po më shtini me zor me? Me. Çe të bëj idiot? Shkete e ngrejnë se si nare që të pse? E maksimum munue që mos me pa ato miqtë video, se di e kam pa. E në atë koha ki lip drejta. Drejtat e? S'ka pas të bëjë drejtat grave. Me qira muhabeti motër vlla, me herë dikush edhe habitet që ndoshta edhe nuk e dini unë Aslanin e kam vlla. E di? Mos u çudit ty se ti e di. Kështu me përgaz ngjajnë asaj shumë i zi, se di pse i zi ai. Unë kështu akull i bardh, zdriti pilotshit. Po. Jo, jo, jo. No, me sta, nalo, me nalo, nalo.